O Zot, m'i jep, m'i dhuro 5 milion euro. Subhanallah. O Zot, unë e kam nevojë, më duhen, m'i jep 5 milion. 5 milion, dikush i cili është aty afër, pak e prek, thot, o ti filan, shumë je duke lip, 5 milion, thuj 1 milion. Ky i kthehet edhe thot, a jam tu i lip prej teje? A jam tu i lip prej teje? Jo, prej Allahut, po te Allahu, 1 milion, 5 milion, 10 milion, sado që t'jenë, ti mos e ki gajle, se pushteti i Allahut, sundimi i Allahut nuk përfundon, ajo që për ty mund të duket 5 milion, mund të duket shumë, për Allahun nuk është asgjë, as 5 milion, as 5 miliard, as krejt pasuria e dunjas, për Allahun Për Allahun nuk është asgjë. Te Allahu lyp shumë, lyp sa të duash, pushteti, sundimi i Allahut Azza wa Jall nuk përfundon asnjëherë. Ti lyp prej Allahut.